Wow, çfarë po na shohin syt. Ledjana Prenga në një photoshooting duket se ajo nuk njihet fare pasi make-upi dhe modeli i flokëve dhe i vetullave kanë bërë që ish konkurrentja të mos njihet fare. Ne e dim tashmë që Ledjana mundohet për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të kurohet deri në detaje përsa i përket lukut të saj dhe të jetë në një gjendje sa më perfekte për fansat, por ajo që kemi parë ditën e sotme në një fotogaleri të saj duket që Ledjana Prenga ka bërë një photoshooting shumë të bukur përsa i përket estetikës, vetullave dhe transformimit të fytyrës së saj. Kjo ka bërë që kjo foto jo vetëm të pëlqejë, por të komentohet masivisht shumë.